Ilvi, po më shkruan dikush edhe më thot, pyete pak fizioterapistin e kombëtar, si është Jasir Hasani, se ka qenë i lënduar? Për çfarë bëhet fjalë? A është i lënduar Jasir Hasani? Ma konfirmon dot? I dëmtuar, i lënduar fizikisht e kisha fjalën unë. Jo, nuk është, jo, nuk është i lënduar. Nuk ka asnjë gjë, do të thonë që të jetë jashtë stërvitjes ose jashtë. Se tani ka dhe lajme, ka pikpyetje, lajme të rreme her pas here që shpërndahen, dhe prandaj kemi edhe mundësinë për t'i bërë këto pyetje, për t'i qartësuar. Shiko, patjetër në një ekip ose në një kompeticion ka gjithmonë njerëz, domethënë momente që flitet që po, e vërtet. Që domethënë çdo njeri diskuton atë vetëm, e kupton, por nëse ju shikoni që një person ose një sportist çalon diku në fush sepse ka marrë një goditje, kjo nuk do të thotë që sportisti nuk është, domethënë ka një problem. Sportisti dëmtohet ose realisht ne e konsiderojmë në fjalën se të dëmtuar kur sportisti e lë fushën e lojës, del nga loja. Pra, kjo është ajo që ne, si më thon, bëhemi me rak. Okej, okay. nuk kemi kështu. Ka një goditje dhe një çalim të lehtë diku dhe pastaj vazhdon lojën dhe vazhdon për minuta të tëra, kjo nuk është dëmtim. Nuk është dëmtim dhe është komplet i rikuperueshëm sikurse the, por më mirë ti bëjmë këto pyetje dhe ti shmangim këto lajme të rrema që qarkullojmë se sa të vazhdojnë të jenë të tilla. Keni parë, nuk e di nëse ndoqë ndeshën, po kishte edhe sportistë italianë dikush merr një goditje dhe çalon disa hapa ose del. E vërtet. Domethënë, edhe Chiesa doli jashtë fushë dhe pati një moment çalimi dhe pastaj rikthye sërish. Domethënë, këto janë gjëra normale sepse një moment që ju merrni një goditje, një dhimbje ekziston, çaloni për një moment të caktuar dhe pastaj rifilloni sërish lojën. Nëse sportisti e vazhdon lojën, do të thotë që nuk ka problematika. Lajme të mira në dhe Ilvi, na the që ekipin e kemi në top form, e presim në ndeshjen e ardhshme që ti kemi çunat kaq mirë në fush, saç ishin në ndeshjen e Italisë dhe sigurisht dalin rezultat akoma edhe më të mirë.